Çështja e detit me Greqinë mbetet një nga dilemat e mëdha të këtyre muajve. Kjo është një temë shumë e rëndësishme për cilën ne dimë pak në raport me rëndësinë që ajo paraqet. Ka shumë ekspert fushës së drejtës ndërkombëtare të cilët janë pozicionuar në debat dhe që thonë se ne jemi të humbur, po na vjedhin dhe që ende pa shkuar në Hagë kemi një rezultat pafavorshëm për vendin tonë. Kemi të ftuar pedagogun dhe ekspertin e gjeopolitikës, zotin Eqerem Yüzeyiri për të folur për këtë çështje dhe pse jo për të kuptuar diçka më shumë. Mirëmbrëma profesor. Kënaqësi që jemi bashkë. Faleminderit për ftesën. Ne e kemi diskutuar në studio dhe në komunikimet tona të drejtë për drejta këtë çështje disa herë dhe jemi përpjekur që ta sillim sa më thjesht sepse duket që ka disa detaje që duan shumë për t'u absorbuar nga ne dhe shikuesit. Pse jo? Po na vjedhin, po shesim, çfarë po ndodh? Pyetja është nxitëse, në fakt, është një pyetje që nuk është ose nuk qëndron vetëm sot për para teleshikusve të uajtë nderuar, për para popullit shqiptar, ka gati 12, 13 vjetë, 15 vjetë gati, që diskutohet kjo. Do bëhet marrëveshje me Greqinë, humbim apo fitojmë. Gjithnjë për delimitimin e ujrave tona detare. Ta shtrosh në këto terma, humbet apo fiton, mua më duken qikës si shumë e egrë, do më thënë në pikpamje të pyetjes, sepse mund të rëshqasës pasaj në insinuata jo të mira, jo të favorshme, edhe për ata që janë angazhuar për këtë punë. Mund të quajmë në këtë moment një pik ku i duhet dhënë zgjidhje një ngërçi shumë vjeçar. Si duhet të quajmë? Kjo po, kjo është e drejtë. Kjo është e drejtë. Sepse është një problem që duhet të vënë kjo në rrugën e zgjidhjes, ashtu si kundër ja vënë në rrugën e zgjidhjes kufi toksor, si që janë vënë në rrugën e zgjidhjes disa problemet të tjera, por që kjo ka ngelur pezull. Dhe ka ngelur pezull, do të thosha, sepse edhe pala shqiptare, edhe pala greke, në këtë problem, në këtë diskutim, në këtë vendimarje, janë treguar në qikës, nuk do të thosha egoist, në kuptimin e mirë të fjales egoist, sepse se cili kërkon të përfitoj maksimalisht brenda rregullave, gjithnjë, të dyja palët pretendojnë, por që duhet të zgjidhur, ka ardhur koha, duhet të zgjidhur në mënyrë që të jetë klima politike midis dy vendeve e mirë, por në të njëjtën kohë edhe shfrytëzimi ekonomik i kësaj pasurie të madhe shumë, siç është deti, të jetë efektive për ne, jetë efektive edhe për palën greke. Sot, kur me profesor Eqeremin diskutonim për bisedën që do të zhvillonim në studio, profesori këmbulli që grafikisht të paraqesim të ju të nderuar shikues disa harta, apo jo, cilat ne i kemi gati dhe mund t'i paraqesim në ekran për të bërë dhe një koment të thjesht, besoj dhe të kuptueshëm nga ana juaj. Atëherë, në të djathën tuaj, profesor, mund të bënë një lëvizje të letë. Shohim këtu, kemi tokën, ujrat të brendshëm, ujrat territorial, zona e vazhdueshme, platforma kontinentale dhe ujrat ndërkombëtare. Na t'ja nisim këtu. Këtu do t'ja nisim tek marrëveshja e Montego Bay-t e vitit 1982. Që kemi pikë orientuese, besoj. Pikë. Sepse për problemin e ujrave territorial, ka histori shumë të gjatë në Europë dhe në botë. Për përcaktimin se cilat janë ujrat territoriale të një shteti. Është filluar që në kohën e antiketetit deri në ditët tona dhe ka patur nga hedhja e shigjetës, nga e shtëna e topit edhe me një mënyrat të tjera për të mbrojtur ujrat territoriale. Siç ka qenë vendimi që ka patur Islanda, e cila para disa vitesh mori vendimi që 200 milje nga bregu të i konsideron të ujra territoriale të veta, sepse kishte pasurin e merlucit, pasurin e peshkut, që ishte i vetëmi burim
për të zhvilluar këtë shtet. Pra, nga bregu yt deri në 200 milje më larg nuk lejohesh sipas të drejtës apo jo. Të drejtës atyre gjithmonë. Dhe ky problem pastaj me zhvillimin e shoqërisë botërore, sidomos europiane, gjithnjë më shumë doli në evidencë cilat janë ujrat, cilat i pretendon çdo vend. Ujrat të cilat janë pjesë e sovranitetit të atij vendi, ujrat të cilat janë pjesë e vazhdimësisë të këtij sovraniteti dhe ujrat ndërkombëtare. Kjo është, si të thuash, ajo skicë bazë që u arrit në marrëveshjen e Montego Bay të 82-shit. Domethënë, ujrat mund të klasifikohen në këto breza. Kjo është pjesë e hartës së Islandës apo jo? Jo, kjo është teorikisht. Ky është një shembull i thjeshtë që shpjegon si ndahet e vizuar në hartë. Në marrëveshjen e Montego Bay u vendos që ujrat e brendshme janë pjesë e sovranitetit të atij vendi, kushdo qofshin to, do t'ia sqaroj më vonë. Ujrat territoriale janë përsëri pjesë e sovranitetit të çdo shteti, ashtu si kundër është toka. Dhe zona e vazhdimësisë ose ajo që quhet zona ekonomike është zonë që pretendohet nga çdo shtet, pretendohet dhe pretendohet ligjërisht, ndërsa platforma kontinentale dhe ujrat ndërkombëtare pastaj janë të pestat edhe të 14-15 janë ujrat të cilat hyjnë në debat dhe në diskutim shtetet e ndryshme gjithnjë në largësinë që kanë nga njëri tjetri dhe në hapësirën detare që ata kanë përballë. E qartë. Për këtë arsye, debati që bëhet sot me shtetin, është ku e kemi ne vijin bazë detare, nga nisim që të pretendojmë ne për ujrat tona. Ku është deti territorial që është pjesë e sovranitetit të shtetit tonë, dhe ku pastaj fillon shelfi kontinental, zonat ekonomike, ja këtu e kemi, është anglisht, është e njëjta gjë, të cilën neve pretendojmë. Janë diskutime jashtëzakonisht specifike. E kuptoj që ka dhe diçka teknike. Të gjithë mund të përfitojmë një gji, pra bregu në një gjiri, pjesët të cilit mund të jenë shumë në Shqipëri. Kemi patur së fundmi një pretendim nga kryeministri ynë se në vitin 2008 janë bërë hapja e gjireve pra nga qeveria e atëhershme dhe tashmë janë rimbyllur. Pra, kur themi që mbyllim një gji, një gjysmë hën i vën vijën dhe që aty fillon matja apo jo. Kjo është avantazhuese ndaj nesh. Por çfarë do të merret parasysh në rastin konkret? Në rastin konkret përsëri po të tek ne, pra në këtë pikë jemi. Po të fillonin të ktheheshin përsëri pak një minutë atje tek ajo e para. Problemi, po, me kolegët e regjisë na ndihmojnë ndërkohë tek këtu apo tek skica e parë fare. Problemi i saktësimit të vijës bazë është një problem i jashtëzakonisht kompleks dhe shumë kyç në debatet që do të bëhen për problemin e ujrave territorial të vendit tonë. Ka një regulator ndërkombëtar, besoj. Këtu tani janë apo secili shtet jep pretendimin e tij dhe këtu ka dy mendime, bazuar gjithnjë në marrëveshjen e Montego Bay-t. Via bazë është via që bashkon kepet më të dalat bregdetit të një X shteti dhe mundet që via bazë përveç kësaj mund të alternohet edhe me element të shtetit përballë, të cilat mund mos jenë ose janë ishuj shkëmbor, siç është rasti i Korfuzit, domethënë ishujve shkëmbor që janë objekt diskutimi për ne. Kthehemi tani ke... Po, lëvizim regje, ju lutëm, tek një hartë këtu, që ndrojmë tek këto tre harta këtu. Këtu problemi është gjithnjë i viz bazë. Ka ekzistuar kjo viz bazë në vitin 1980, mos nga bojmë, apo në 2000 canë. Këtu shohim në periudat ndryshme kemi vitin 2001, në mes është vitin 2008 dhe në vitin 2012 në të djathë të ekranit. Çfarë ndryshimi kanë këto? Tani problemi është tek e para dhe tek e dyta deri informacione është që via bazë përcakton që ujrat e brendshme
të çdo vendi, domethënë të Shqipërisë në rastin konkret, nuk diskutohen. Janë pjesë e territorit atë që u thash pak më parë. Për shembull, Karavastaja, Narta, gjiri i Leshës, gjiri i Durrësit, gjiri i Vlorës. Të gjitha këto janë ujra të brendshme, të cilat nuk diskutohen që janë pjesë e territorit tonë. Ku fillon diskutimi? Nga kepi i Gjuzës deri te gjiri i Ftelis në kufi me Korfuzin në jug. Sepse kemi mjaft të gjire dhe atje, mjaft të gjire, gjiri i Borshit, gjiri i Kakomes, gjiri i Sarandës, gjire të tjerë, të cilat janë pjesë e pandare e sovranitetit tonë, apo mund të hyet në diskutim që të filloj ajo, si të thuash, pika fundore e diskutimit, që do ta themi më poshtë, tek porti i Durrësit, i Sarandës. Pa mund tjetë ajo pika që mund të zgjidhë gjithë nyjen, thonë. Sepse në qofë se nuk është kjo via bazë që gjiri i Sarandës është gji historik dhe gji që i takon pa diskutim vëndit tonë pa asnjë problem, atëhere hiqet kjo vi këtu dhe fillon pretendimi për ndarjen e ujrave midis Korfuzit dhe vëndit tonë. Kjo është tonë kontinentale? Do më thënë, neve humbasim gati 38 km katror. Kjo është gjiri i Sarandës. Pra via bazë këtë rëndësi ka. Via bazë ka rëndësi sepse të vendos, të orienton, që këtu do të fillojnë ujrat teritoriale, brezi dytë që diskutuam pak më parë. Mi po, brezi dytë është 12 milje. është 12 milje. Dhe 12 milje nuk është pak, është gojja shumë. Këtu pretendohet që nga këto lëvizje, në 2008-ën, ne kemi humbur 1350 km katror. Është e vërtet kjo apo jo? Jo, absolutisht për mua. Nuk është e vërtet. Por nuk është e vërtet, sepse thash, nga gjiri Gjus, që janë, më thënë, gjiri Vlorës, dhe deri në Shëngjin Sipër, është pjesa më e madhe e gjireve. Pjesa më e madhe e gjireve. Nësa nga gjiri Gjusës, deri në Fteli, është pjesa më e vogle tyre. Është e mirë që duhet jetë kjo vi. Duhet jetë kjo vi. Kjo e 2008-ës? 2008-ës. Jo, kjo më falni, 2012-ës. Sepse ajo e 2008-ës ka mjaft probleme kur është diskutuar problemi i ujrave teritoriale. Janë marë pika, 150 pika nga bregdeti jonë dhe 150 pika nga bregdeti tjetër i Korfuzit për të nxjerrë të mesmen që është jo normale. Përse ka shumë mendime të cilat thonë që edhe duke shkuar në Hagë jemi të humbur. Është thjesht një pesimizëm apo ka diçka të vërtet këtu? Që t'i japim përgjigje kësaj, duhet t'jemi të qartë, që sa ne jemi të përgatitur, duhet të shkojmë apo s'duhet të shkojmë. Vendimi për të shkuar në Hagë, unë nuk e di si është marë, si jam politikan, nuk e di në cilat rrethana është marë, por në Hagë shkohet se është gjyqë, do shkojnë dy palë, neve dhe pala tjetër. Pala tjetër i ka bërë deklarimit e veta. Dendias, ministri jashtëm i Greqisë, e kaloi edhe në parlament, e thotë, neve, thotë, në basë 1927-ës, jemi për herë të parë që po fitojmë detë. Edhe po fitojmë detë në gjithë një nga detit teritorial. Qartë, në veri përëndim të vendit, dhe ka bërë dhe krasimin sa gjysma si përfaqes Kretës. Po, nuk është se është përcaktuar qartë që këtë 12 km është edhe në veri përëndim të Korfuzit, edhe në përëndim të Korfuzit, sepse ka probleme, du të shikojmë ka harta, por ama në fund të fundit ata e kam bledur mëndjen që neve do të shkojmë në Hagë për të kërkuar 12 milëshin. Dhe do të fitojmë kaqë. Si është problemi për vëndin tonë? Nga 25-a, 26-a, dheri tani, gati 12 herë është marë shteti me vinë këtë bazë dhe me këtë problem. 12 herë. E fundit ka qenë vitet 90, kur neve kishim 15 milje. Që bëm deklarimin në OKB? Që bëm deklarimin, dhe në basi ne bëm deklarimin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bëm presion. Patën një notë proteste dhe ne bëm një tërheqje. Dhe bëm tërheqje dhe 12 milje. Tani, do shkohet në Hagë, më falë edhe një gjithë të vogël, do shkohet në Hagë. Cila është
platforma jonë. Këtu pikpyetjet janë të jashtëzakonshme. Mos jemi pak herët për ta pretenduar platformën, profesor? Jo, nuk jemi... është një proces që do të zgjas apo jo? Shikoj, ajo, domethënë, vajtja në Hagë do të zgjat goxha. Jo thjesht si vajtje, po si diskutim, sepse është gjyq që do të ngrihen ekspertët, do të gjykojnë, do të mund të bëjnë vëzhgime, matje në terren. Do bëjnë matje, ajo mund të vijë 3-4 vjet, 5 vjet. Nuk është çështje e thjeshtë. Do vinë në terren, do shikojnë koordinatat gjeografike, do shikojnë, është një problem, por neve aktualisht sot kemi disa mendime të juristëve, të gjeografëve, të hartografëve, të historianëve, ku të tjerëve të cilët ende nuk po konvergojnë. Ore, për çfarë do shkojmë në Hagë? Për çfarë do shkojmë në Hagë? Edhe diçka tjetër, një ngërç në marrëdhëniet midis Greqisë dhe Turqisë është interpretuar edhe kjo si një element që mund të shërbejë në zgjidhjen e çështjes tonë të detit me Greqinë. Është folur së fundmi se kryeministri ynë mund të jetë negociator për të bërë një ulje dy apo tre palçe midis të paktën Greqisë dhe Turqisë për të ulur disi tensionet midis dy shteteve që janë disa vjeçare në fakt. Shihni këtu element që mund të përfitojë Shqipëria në favor të saj për këtë çështje, pra për ta sjellë në kontekstin e çështjes detit? Unë nuk do ta shifja në këtë kënd. Kushdo mund të luajë rolin e ndërmjetësit, kushdo mund të luajë rolin e moderatorit për problemet të caktuara, por problemet e Greqisë me Turqinë nuk janë identike me problemet tona me Greqinë. Ande deti e gjë ka një vijë bregdetare shumë të madhe me Turqinë, mori ishujsh, dhe ndryshe është problemi me ne. Unë nuk mendoj që midis këtyre dy shteteve, antare të NATO-s, antare të Greqia e Bashkimit Evropian dhe Turqia kandidate për të natë, neve të luanim rolin e ndërmjetësit, në qëse do të ahjoja kështu. Ne do të ishim patriot të mirë, do të ishim njerës të mirë, që në ratë të parë, me Greqinë, me personalitetet greke, me shtetin grek, ne duhet të zgjidhim problemet tona. Sepse ta thash pak më parë që neve jemi në një amulli të brëndshme, opinionesh, kakofonie, më mirë të zgjidhim këto probleme. Sepse me këtë kakofoni, ku do shkojmë? Ne ende sot nuk kemi transparencë përse do shkojmë në Hagë. E kemi mendimin që Haga mund të jetë mirë, mund të gjykojë, po Haga edhe mund të na penalizojë. Ne duhet të përgatitemi për të dyja variantet, dhe duke u përgatitur për dy variantet, duhet ne të bëjmë transparencë totale, do të them, për gjithë këtë periudhë gati 2-13 vjeçare, ku jemi me trajtimin e këtij problemi. Se jemi gati aty ku u nis para 15 vjetësh, 20 vjetësh. Urojmë që në javët apo muajt në vijim të kemi më shumë transparencë dhe të dimë më shumë. Unë ju falenderoj shumë që ishim bashkë në këtë hapësirë për të zhvilluar këtë bisedë. Faleminderit për ftesën. Problemet janë shumë komplekse. Unë mund të trajtoja shumë probleme të tjera, por me siguri do të kemi rastin. Kjo është një çështje zhvillim, absolutisht ne do të mbetemi në kontakt, dhe pse jo për të diskutuar dhe për të analizuar situata, aftësira të tjera. Kënaqësia ime